Kreu i policisë bashkiake Florenc Hoxha do të vazhdojë të kryejë detyrën, edhe pse një ditë më parë prokuroria kërkoi pezullimin e tij për shkak të hetimeve dhe akuzave që rëndojnë ndaj Hoxhës për ushtrim dhune ndaj 2 ish inspektorëve të bashkisë së kryeqytetit. Shqyrtimi i kërkesës së organit të akuzës është bërë me dyert të mbyllura për mediat. Për afro 2 orë, gjyqtarja Rezarta Vigani ka dëgjuar pretendimet e të dy palëve. Prokurori i çështjes Albert Demirneli ka dorëzuar si provë 2 kallëzimet penale të Anila Çobani dhe Etleva Duros, ekspertimin mjekoligjor të tyre si dhe mesazhet kërcënuese në telefonin celular. Burime të besueshme pranë gjykatës bën të ditur se vetë Hoxha nuk ka folur gjatë shqyrtimit të kërkesës, ndërsa avokati i tij mbrojtës Plator Bylykbashi ka deklaruar në sallë se 2 gratë kanë provokuar disa herë sherr në ambientet e bashkisë dhe kanë inskenuar të gjithë ngjarjen. Pas 2 orësh seancë, gjyqtarja e ka rrëzuar kërkesën prokurorisë për pezullimin e Hoxhës, duke i lënë atë sërish në detyrë. Sa po ka dalë nga ambientet e gjykatës, vetë kryepolisi bashkiak deklaroi se akuzat kanë qenë për të dëmtuar punën e tij. Besoj se drejtësia tha fjalën e saj. Ju përgjigj drejt domethënë trillimeve që ishin bërë për personalitetin tim dhe për institucionin që unë drejtoj. Këto trillime ishin bërë për vetëm arsyeën që të pengojnë mua në zbatimin e ligjit dhe për të shërbyer qytetarëve. Absolutisht që nuk më ndodhi. Më pas Hoxha është larguar për të lënë avokatin e tij për të sqaruar anën ligjore të çështjes. Një veprim krejtësisht normal, krejtësisht në ushtrim të detyrës së tij si kryeinspektor dhe atë nuk e di, atë ti patjetër zoni Hoxha vazhdon detyrën. Absolutisht asnjë ditë se kanë rrëzimin e kërkesës prokurorit. Përgjatë së mërkurës, prokuroria e Tiranës dorëzoi në gjykatën e shkallës së parë kërkesën për pezullim të Florenc Hoxhës deri në përfundimin e hetimeve ndaj tij. Pas kallëzimit penal të ngritur nga 2 ish inspektorët e bashkisë Anila Çobani dhe Etleva Duro, ndaj Hoxhës rëndojnë akuzat e goditjes, fyerjes dhe kanosis për mostregim. Incidenti i 6 shtatorit mes paditësave dhe Hoxhës pasoi me akuzat të ndërsjellta dhe kallëzime penale të 2 palëve kundrejt njëra tjetrës.